IB i akuzuar për vjedhje të energjisë elektrike është pajtuar që rastin ta çojë në ndërmjetësim. Kjo pasi prokuroria kishte ngritur aktakuzen ku i ka kërkuar gjykatës që t'ia shqiptoj urdhrin dëshkimor. Kurse gjyqtari Bujar Ahmeti ka njoftuar të akuzuarin se me pëlqimin e tij rastin mund ta dërgojë në procedurë të ndërmjetësimit. Ndërmjetësimi është procedurë alternative e cila mund të aplikohet mes prokurorisë dhe të akuzuarit për vepra penale që dënohen me gjobë ose me burgim deri në 3 vite. Në bazë të dispozitave të kodit të procedurës penale, ushtrojmë aktakuzë kundër të Pandeut me të dhënat si në observant, sepse i njëjti me datë 20 maj 2024 në rrugën Isa Kastrati në Prishtinë, gjatë kontrollit nga punëtorët autorizuar të Kecit, është konstatuar se i Pandeuri ka bërë devijimin, nxjerrje ose rifitimin nga shërbimi i rrymës në mënyrë që ndonë se ka pasur njësorin e shkyqur, është furnizuar me energji elektrike përmes një lidhje direkte, me që rast energjia elektrike e shpenzuar nuk është regjistruar fare dhe të dëmtuarës Kecit i ka shkaktuar dëm material në veprën 169.91 euro. Me këtë i njëjti në vazhdimsi ka kryer veprën penale, vjedhja shërbime nga një 3-4 paragrafit 6 lidhur me paragrafin 1 të kodit penal të rubrikës së mësimit. Ne jemi sot për këtë çështje për cilën rezervuar. Për çështje tjera nuk ka lejoheshme. Ne po pjesë për këtë çështje, atë më shkullën e cilat. Ato është më shkullën. Prokuroria pajtohet se këtë çështje të përdoret në procedurën. Faleminderit. Atë pas dëgjimit të parë, gjykata merr vërtet çështja penale si e tillë referohet në procedurën e ndërmjetësimit, për cilën gjykata do mjaftoj zyrën origjinale të ndërmjetësimit dhe njëta do t'i kthejë parë për të kryer procedurën e ndërmjetësimit brenda fazës të gjykatës. Sipas aktakuzës, IB akuzohet se ka kryer veprën penale të vjedhjes së shërbimeve. Prokuroria pretendon se IB me 20 maj 2024 e kishte pasur njësorin e shkyqur dhe prap ishte furnizuar me energji elektrike përmes një lidhje direkte që nuk ishte regjistruar në njësorin që gjendej në shtëpinë e tij. Dëmi sipas prokurorisë është në vlerë prej 169 euro. Prokuroria kishte propozuar aktakuzë me kërkesën që të shqiptohet urdhër dëshkimor. Aktakuza ishte ngritur me datë 28 qershor 2024, një muaj pasi punëtorët e Kecit kishin kryer kontrollin e njësorin që gjendej në emër të IB. Ndërmjetësimi si procedurë mund të zgjasë deri në 90 ditë, që më pas vendos gjykata për aprovimin e saj.